Praktikisht e javës së 12 të kategorisë avësdhe superiore, Partizani Vllaznia takim që luhet edhe në hënorën 18 në stadiumin Arena Demeve të kryeqytetit. Me ish futbollistin e Vllaznisë, por dhe ish futbollistin e Partizanit Luan Zmijani, i cili sot është me detyrë trajner në Akademinë Vllaznia. Zmijani, një sfidë se gjithmonë sa herë takohen këto dy skuadra, ju e përjetoni me emocione. Po diskutim. Për vetë faktin se është edhe neshja, kryneshja e javës 12, për ball Partizanit, neshja shumë e fort, që mbartë edhe rëndësi te për të veçantë, tu pas parasysh se pat me një hap fals, po ta qëri kësho në fushën tonë, Loro Borici, barazimin me Erzenin. Si do qofte, sa herë janë takuar të dy skuadra, kanë dhuruar spektakel, edhe pse për momentin Partizani është në pozitë kryesuese dhe Vllaznia nga fundi e ditës. Është vërtet sepse të dy skuadrat mbartin një investim shumë të madh në organikën e tyre, edhe tradita flet pozitivisht për këtë derbi që mund ta quajmë, siç është Partizani po ashtu edhe Vllaznia. Gjithmonë kanë kanë ndeshje të bukura ndërmjet këtij çifti, edhe unë besoj që edhe dita hane ka për kanë e tillë. Cila mund tjetë e veçanta e dy skuadrave në lojën e tyre sulmuese, sepse të dyja kërkojnë 3 pikëshin? Po, diskutim. Vllaznia mendon për me marrë 3 pikëshin, për mos menajt aja zonë ku është për momentin, për mendimin tem që nuk e meritan, kurse Partizani për me konfirmu kreun e rënditjes, do të tentojnë për me marrë 3 pikëshin dhe do të jetë një 9 minutë shumë i luftushëm për të dyja skuadrat. Vllaznia luan ndeshjen e dytë me trajnerin e ri se vjen nga Maqedonia e Veriut, Osmani, i cili në sfidën e parë ndaj Erzenit pati vetëm 2 ditë kohë në dispozicion, ndërkohë se tashmë deri të hënën ka më tepër komoditet për ta përgatitur skuadrën. Me të vërtetë 2 ditë kohë janë shumë pak për atë që mund të arrijë me bëj një trajner të një skuadër, por koha që ka pas deri ditën e hënës që mund ketë është diçka më tepër që mundet me bëhet diçka për skuadrën, mundet me dhënë edhe ato ide që ka për skuadrën, me bëhet ndaj ndryshim ku mund ta shohin edhe të arsyeshme, por them që prep koha shumë e shkurt, duhet me lan kohë trajnerit për me mujt për me bëhet ndryshim të një skuadër që vjen në rishtas. Si e priti Zmijani ndryshimin e trajnerëve? Momenti largimit të Memedit dhe ardhja e Osmanit, ishte një vendim me famëri drejtë se mori presidenca. Mendoj që veprimi edhe vendimi që kanë bë presidenca është i drejtë, sepse Vllaznia gjithmonë ka kërku me pas suksese, me pas domethënë renditjen shumë të mirë, me kanë maje domethënë elita e futbollit. Kjo nuk u bë shumë me drejtimin e Memedit. Normalisht gjithmonë trajnerat kur kanë rezultate duhet me hap krahun ose duhet me liru vendin ati tjetër që do të vinë edhe menohet për me pas ma të e për rezultat. Unë tham që ka kanë vendimi i duhun edhe tham jo rej fat ka njërit që ka ardhë Osmanit që të gjarin skuadrën për i kësaj situatë edhe tjetë në vendet ku duhet me kanë ekipi. Për momentin Vllaznia është në mesin e tabelës disi me poshtë, një fitore e në gjithë në skuadrat e katërshës, por një humje e zhytë në rënditje. Si shikoni vazhdimësinë, a do ta ketë mundësinë se Vllaznia të përfshihet te katërshën finaliste me formulën e re? Unë besoj që Vllaznia ka forcën për me ndajtë në katërshën, për me pretendu mos ndajna për formulën e re, edhe pse jo për titull. Por të dyja janë polet kundërta, por që me 3 pikësh mundesh me shku nelt, por edhe me mos marrë një rezultat pozitiv mundesh me ndajt edhe pse jo me shku edhe më poshtë. Unë besoj që skuadra ka me gjetë forca, ka me mujt me u çu nek edhe me kap atë objektiv që kena na edhe që dona me pas bazin sa më ne. Luan Zmijani, faleminderit për intervistën. Faleminderit shumë ju. Suksese ju në detyrën e trajnerit të Akademisë Vllaznia. Faleminderit shumë.